Nëse festivali Europian nuk do t'jetë në lobimin e disa gjërave që s'ka lidhje fort me artin, pra lobingje e parafqinësore, që të votoj njëri tjetrin, e dyta lobing e kuptoni vet ju për çështje identitare, le të themi, sepse po s'du më hap debat tjetër, prandaj s'po e përmend. Po të mos jetë në këto lobingje, atëherë nëse është vetëm nëse vlerësohet artistikisht dhe nga ana e stilit kënga, Shkodra Elektronike besoj që do triumfojë në këtë festival Europian, sepse këta të dy, Beatrice dhe Kola, po bëjnë një punë shkëlqyer dhe shikojeni pak. Shkodra Elektronike kryeson sondazhin më të madh të fansave. Pra, po bën nomin gjithë Europën. Tashti e meritojnë. Pra thash dhe herë në fillim, nëse s'do kemi lobingje, Shkodra Elektronike me këngën Zjerm do shkoj lart më lart në atë festival, bile mos ju duket çudi që na e sjellin edhe trofeun në Shqipëri dhe vitin tjetër ai festival të bëhet në Shqipëri. Kështu që edhe ti mbështesim kudo që jemi, shqiptarët, kudo që ndodhen në çdo cep të planetit, sepse ne nuk na lejohet nga këtu që të votojmë këngën tonë me sa diun, por që ti mbështesim pafund Shkodrën Elektronike. Se si çika e vërtet ajo. Me kanë Shkodran të tanë i boke.